Shqetim ka filluar disa herë dhe nuk ka qenë mundur të shojë deri në fund. Dhash sot informacionet plota për çështjen e Toyota Yaris, edhe më shumë se që kam dhënë në publik. Ky është me të vërtet një shkak për të rifilluar këtë tim. Pastrimi i parave të krimit dhe të drogës është problemi numër një për Shqipërinë sot. Është problem ekonomik. Është një rast të përgatitur. Është problem politik, është problem për shoqërinë, është problem për stabilitetin politik të vendit. Lufta është bërë për motive politike. Qeveria Edi Ramës dhe Edi Rama janë kthyer në shërbëtorin dhe përfituesin numër një të pastrimit të parave të drogës dhe të krimit. Ky hetim nuk duhet të shtyhet më. Veçanërisht tashti. Dhash informacione të plota mbi çështjen, duke i qëndruar plotësisht asaj që kanë bërë publik dhe më shumë se ajo që kanë thënë në publik. Faleminderit, mund të shkoni. Ju lutem. Fumbar. Miru pafshim. Miru pafshim.